përshëndetje të dashur fëmi. Ne sot, së bashku në gjendën njeriu dhe natyra, do të mësojmë për ushqimin. Rëndësia e ushqimit. Ushqimi ka një rol shumë të rëndësishëm në jetën tonë. Ushqimi është burim i energjisë, pa të cilin ne nuk mund të jetojmë. Pra, ne nuk mund të jetojmë pa ujë, pa ushqim. Për të pasur shëndet të mirë, ne duhet të ushqehemi shëndetshëm. Brenda ditës, ne duhet të konsumojmë ushqime të lloj-llojshme. Në këtë mënyrë, ne mund të marrim vitamina të ndryshme prej secilit ushqim që ham. Në fotografi, po shohim ushqime të ndryshme, duke filluar nga drithrat, fruta e perime, produktet e qumshtit, llojet e mishit, dhe asnjëherë nuk duhet të harrojmë ujin. Ne po ashtu duhet të dim se cilat janë ushqimet e shëndetshme e cilat janë ushqimet jo të shëndetshme për ne. Më poshtë, po shohim dy fotografi në të cilat janë ndarë ushqimet e shëndetshme nga ushqimet jo të shëndetshme. Në fotografinë e parë, po shohim fruta e perime të ndryshme. Pra, frutat dhe perimet janë ushqime shumë të shëndetshme për organizmin tonë, sepse prej tyre ne marrim shumë vitamina. Në fotografin tjetër, po shohim ushqime që nuk janë të shëndetshme për organizmin tonë. Dhe aty, po shohim ushqime të ëmbla, ushqime të shpejta, ushqime që përmbajnë shumë yndyrë, pije të gazuara, e të tjerë. Pra, këto ushqime që ne përmendëm janë ushqime jo të shëndetshme. Në fillim, ne përmendëm që brenda ditës duhet të ham ushqime të lloj-llojshme. Në këtë mënyrë, ne marrim vitamina të ndryshme prej secilit ushqim. Këtu në këtë fotografi, po shohim ushqime dhe po ashtu po shohim vitaminat e ndryshme që përmbajnë ushqimet që ne ham çdo ditë. Vitamina C është një vitamin e rëndësishme për ne. Vitamina C gjendet te shumë pemë perime që ne ham. Për shembull, atë mund ta gjejmë te limoni, portokalli, mandarina, kivi, lakra, brokulli, e të tjerë. Për këtë arsye, është shumë e rëndësishme që ne të konsumojmë sa më shumë fruta e perime brenda ditës. Këtu kemi fotografi në të cilat po shohim ushqime të shijshme dhe neve na pëlqejnë, por gjithashtu duhet të dim që këto ushqime nuk janë të shëndetshme për ne. Ushqimet e ëmbla, ushqimet e shpejta, ushqimet që përmbajnë shumë yndyrë, pijet e gazuara, janë ushqime jo të shëndetshme. Dhe ne duhet të mundohemi që t'i konsumojmë sa më pak. Piramida e ushqimeve. Piramida e ushqimeve na ndihmon të dim se cilat janë ushqimet që duhet t'i konsumojmë më shumë e cilat më pak. Ushqimet në piramid janë të ndara në disa grupe dhe janë të radhitura në bazë të vlerave ushqyese që kanë ato. Grupi që është në majë të piramidës, në të cilin po shohim ëmbëlsira të ndryshme, është grupi ushqimeve që ne duhet t'i konsumojmë më pak,
dhe më rrallë, sepse ato përmbajnë pak vitamina dhe minerale. Ndërsa, ushqimet në grupet e fundit të piramidës mund t'i konsumojmë më shumë dhe më shpesh. Pra, të dashur nxënës, nuk duhet të harrojmë se për të pasur shëndet të mirë, ne duhet të ushqehemi shëndetshëm me ushqime të lloj-llojshme, si dhe të bëjmë aktivitete të ndryshme fizike. Deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim!